Përshëndetje miq dhe mirë se erdhët në kuzhinën time. Sot po ju sjell recetën për përgatitjen e ashures. Ne gjithmonë dikur e kemi përgatitur ashuren shumë thjesht, vetëm grur dhe sheqer. Por në familjen e bashkëshortit tim, ashuren e përgatisin edhe me disa përbërës të tjerë, dhe unë sot ju kam sjell pikërisht të version të ashures. Le të nisim me përgatitjen. Për këtë recetë, në fillim vendosim një gotë grur në ujë dhe e lëm që të rrinë në ujë. Gjithashtu do vendosim në ujë edhe një çerek gote me fasule dhe çerek gote me qiqëra. Nëse nuk keni qiqëra ose nuk i përdorni ato, mos i hidhni fare ashures brenda. I vendosim në ujë dhe i lëm të rrinë në këtë mënyrë për disa orë, të paktën 2 ose 3 orë para se t'i zjejmë. Pasi i kemi lënë në ujë, grurin, fasule dhe qiqrat, më pas i shpëlaj mirë dhe i vendosim të zijë në tenxhere të ndryshme. I vendosim që të zijë në këtë mënyrë, pasi gruri dhe fasulet zijë më shpejt se sa qiqrat, prandaj i vendosim që të zijë veç e veç në tenxhere të ndryshme. Se sa kohë duhet që të zijë fasulet, gruri apo qiqrat, çdo gjë varet nga ju. Prandaj, kur shikoni që gruri pothuajse është zier, pra është zbutur goxha, e heqim. Kështu të veprojmë edhe me fasulet edhe qiqrat kur të shikoni që ato janë zbutur, por nuk duhet i lëmë që të zjejnë ajsa të prishet forma. Kur të gjitha kanë zjerë sa duhet, i bashkojmë të gjithë përbërësit në një tenxhere dhe ushtojmë sheqerin. Unë nuk kam shtuar një filçan, por ju mund të shtoni ajsa të keni dëshirë. Ushtojmë edhe ujin dhe i lëmë që të zjejnë për disa minuta së bashku. Gjatkohës që ashurja zjen, mund të shtoni gjithashtu dhe rrush të thatë, ose fruta të tjera të thata që u ndodhen në shtëpi. Unë i kam shtuar rrush të thatë, banane të thara, pjeshk të thara, fish të tharë, pak likoqërshie dhe kungulli, pra çfarëdo frutash të thara që kisha në shtëpi. Këto i kam hedhur me dëshirën time pasi glikot që kisha në shtëpi, mendova që kur i hedh për të zjerë, nuk e prishin formën e tyre, prandaj edhe ju nëse keni ndonjë gliko frutash në shtëpi, thjesht i prisni frutat në pjesë të vogla dhe i hidhni tek ashurja. Ashuren do e lëm të zjejnë jo më shumë se 15 minuta dhe më pas kur e shikoni që përbërësit janë lidhur me njëri tjetrin edhe mendoni që kanë zjerë dhe janë zbutur edhe frutat mjaftueshëm, tani është koha që të tresim një lukë me niseshte në një gotë me ujë të ftohtë. Dhe më pas të gjithë masën, ja hedhim ashures. Për përshpejtim procesi, do t'ju rekomandoja që fasulet dhe qiqrat t'i zjeni në tenxhere me presion për 10 ose 15 minuta dhe në këtë mënyrë edhe zjenë më kollaj, por edhe nuk të prishet forma. Mos ju duke çudi që fasule dhe qiqrat do zjenë me grurin dhe do ju hidhet edhe sheqer. Pasi kur ta hani nuk do e kuptoni fare që po hani fasule ose qiqra me ashuren. Kjo në fakt nuk është një metodë që kam shpikur ose sajuar unë, por është një recetë që përdoret goxha në kuzhinën turke dhe nëna e bashkëshortit tim e përdor në këtë formë. Arsyeja se pse vendosen ashure dhe fasule dhe qiqra dhe përbërës të tjerë është për shkak se ashurja përgatitet për të simbolizuar bereqetin, dhe secila prej përbërësve që përdoren në ashure ka një simbolik të caktuar për shëndet, bereqet dhe mbarësi. E lëm të zjej për 5 ose 10 minuta të tjera dhe kur shikoni që ashurja është trashur dhe ajkosur siç duhet, e heqim ashuren dhe e kemi gati ta servirim. Unë e kam servirur me pak mje dërsipër ose fruta të tjera pylli, pak arra dhe pak kokos.
ju veproni si të keni dëshirë. Servirjen e bëni në përtasa ose në përgota, por nëse keni musafir në shtëpi, në këtë mënyrë do të befasoni dhe musafirët dhe do t'ju pëlqej shumë edhe pamja jashtme. Nëse u pëlqeu kjo metodë, do isha shumë e lumtur nëse jepni kësaj recete një like dhe i shpërndani atë me miqtë dhe familjarët tuaj. Nëse mendoni që kjo metodë ju duket pak e ngatruar nga mënyra tradicionale, sigurisht ju mund ta përgatisni ashuren ashtu siç jeni mësuar gjithmonë. Por unë të t'ua rekomandoja që ta provoni dhe këtë recetë dhe t'ua shikoni dhe vetë se sa e mirë është dhe nuk do e ndjeni fare nëse ka brenda fasule apo të tjerë përbërës, që ndoshta juve ju duken të çuditshëm ku përdoren brenda ashures. Për çdo pyetje apo çdo gjë tjetër që keni, më shkruani poshtë te komentet. Gjithashtu për më shumë video të reja, mund të abononi në kanalin tim pasi është falas, dhe të klikoni atë zilen e vogël anash kanalit për të marrë çdo video të re që postohet në kanal. Unë ju falenderoj shumë që më ndoqët dhe në videon e sotshme. Bashkë do të dëgjojmë sërish në videon e radhës. Deri atëherë, Zoti ju bekatoft të gjithëve.